Работа Алло. Вятно что есть. Uuuu, boy, ca sto. A pe dințela? O. A pe din aia ce-mi e che? Ha. Ce? Ce da asta la fel? O, bro. Dai, madafaka! Dai! Cool. Factura e rinde ca motorul straight, bă. Lulet crez! Țaf! Ah, răzec. Haide, opa. What's this about? What do you must fear this? Oh, Sebe. What the fuck? Shotgun it. What's this? Check on that over so old. Must mean something. Nothing. What am I missing? The scale to hoop. This is a poor dress. Oh. Oh, a poor. A poor Java. There. E tani? Ho. Ah. Ho. Vă știu stasă. Tu șel direct o ce? O ce? Shot gone, man, shot gone. E pe să aștă, mă ajung tu. Oh, man. Ah. Kru da shkut në dhe. O, familje në kukla. Kuk, kuk. The fuck, bro? Ai, nona, ce cam am trăiești tu, crai. Ai, nona. O, familie. O, camere. Ce cu-o? Fă-te-a. Hai-ți cu-o, hai-ți. Hai-ți cu-o. Măt. Să-i potești. O, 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 bro! O! O, no, please! O, please! O, please! No! No! O, ku atëm që mëre? Kë gata shto i ca? Jo, jo! O, familjen!
Oh, familjen. Shë është mërgjësënë? Oh, zëtë, vesh një karik. Oh, bro. Që i ki po foto ato? Shui? Ho! Ma në ali strujen. Fop! Fop! Ta bonim një foto. Fop! Kështë? Oh, shit. Oh, fa. Shka kja? Por, ja. Lë, satelit. Oh. Huh. Daj që, për mas, daj që. Për mas! Se një gjujt i thikën. You've been searching for me for so long. So I have come. But wait. It's not me you seek, is it? No. It's the girl. I should be offended. But how can I? Valla be vesh ma zofsha se vesh ndur kome te vëm. The only person who wants her power. There is another one. Skobe e ka gjit momentin. Muzaj e bot. You could never imagine. So sorry. So far, yeah. You've been outbid. Oh, kshere ka, thejken. E prejka. It's beautiful, but not yet finished. I am Stefano. And now I am Stefano. You are my art. My art. Yeah, I'm moving. Your art. Nextra. Son of a bitch. Jo, daj që tash. Qere, qere. Qere, qere. Qere, qere. What the fuck? Shkurë të sënë? Shko mërë kjo? Ku me jetë be, o të Bumblebee? Oh! I just have to hold it off until the emitter starts. 80 seconds. Me flok! O, se në rrupa! Kadar, kadar, prejvesh ma, prejvesh ma. Më së gët. Më së gët ta hum, qa... Kamerën ta hum, qa që paske. Ketë, të biraj. Komra. Oh! Dek! Pre, ta është kalë dhe diska, pre. Ta është ti qasë trunë, tu! Oh, më ngriti! Oh, më ka ngrit! Kuje, atë. Po dhe e ka burë! Snipe. Kikshe, bën damage ma shumë për qëfarëte. Ullo, qëka e të të me buë në këto? Kështë e ka birë? O, më smanar, o, buë, ta në unëm. O, si jam out of ammo, jo. Më në këti trutja që asme shtë të dhjur. O, ti mu e rrëkëm sa dush, për që të aparatën më shmarrat. Vesh të krijaj pluma. Jam gati. Nale, qëtash, nale qëtash të mëjsh. Nale në mëjsh.
نه لما رفت سسرال.